Më në fundu naza lindore ka filluar të marë formën e një investimit përfunduar plotësisht. Firma kontraktuese aktualisht përpunon të sistemi ndryqimit i cili për herë të parë do të vjetë në funksion të plot. E ndërsa shtyllave të ndryqimit, po jepe dora e fundit, problem betet vizimi i gjithë kësaj rrugë, edhe pse prej kohësh kontraktorët kishin vendosur piketa. Unaza lindore, me një gjatësi prej 5.5 km, ka një gjërësi rreth 15 metra, së bashku me trotuaret e parashikuar me pajisjen me sinalistik. Ndryqim, kapi i shifrën e rreth 7.5 milion euro. Sistemi ndryqimi dhe vizimet pritet të shënojnë fundin e këtyre punimeve që te zgjatën të te zgjatura, ndërsa në këtë mënyrë, qyteti Shkodrës do të marrë tashmë formën e duhur të infrastrukturës rrugore. Ky segment fillon nga lagja Gjabie në hyrje të qytetit për dhjuar nga zona lagjës së vjetër, Draçini, stacioni i trenit, zona industriale dhe në fund lagja Partizani, e cila është dhe zona lidhse me pjesën e Unazës perëndimore.